brenda pushtetit, të jeni të bindur që në këtë pikë të hallit, e di kush është fatkeqësia e madhe. Thuaj. Ajo 2019 është lule. Djegja mandateve, është djegja e po. Patjetër, ishte ajo që më dinjitoze se kjo e sotmja. Se kjo e sotmja është mbyllja e misionit historik që pati një parti politike që solli pluralizmin politik në Shqipëri. Erdi me 1.200.000 vota, erdi si parti e rinis, erdi si parti e qytetit, erdi si parti e intelektualve, erdi si parti e disidentve politik, dhe sot është një biznes familjar. I largoj rinin, largoj studentët, i largoj intelektualet, largoj të djathët, po mirë, do më lejosh të bëj pak oponent, Kreshnik, lutem. Po. Ok, Berisha nuk ishte alternativa që demokratët duhet zgjidhin. Pse nuk zgjodhën Ali Bejajn? Pse nuk zgjodhën Partinë Demokratike Zyrtare? Po se, dëgjoj, këta janë një, nuk janë dy. Këta janë një. Absolutisht elektorati nuk e koncepton që Ali Bejaj është ndryshe nga Berisha. Të gjithë kanë dëshkuar në subkoshiencën e elektoratit, Berisha dhe PD-ja sot janë një. Nuk ka asnjë veprim apo aksion që të kuptohet se PD-ja zyrtare është shkëputur. Pse? Se PD-ja zyrtare u shkëput kur i tha Amerika. Këta thonë, tha Amerika që duhet të largoni nga partia, largojmë dhe ne. Nuk thonë që ky duhet larguar për vjetra e vjetra arsye të përfshirë në krime, vrasje, korrupsion dhe në çështje të cilat kanë minuar demokraci.